Pozornite, baš dojmisan meni tem tjetër, për temi kemë simetralin e këndit. Në qëfë se në është dhe një kënd, e vëzatojmë një farë këndi këtu, Ky është këndi. Në qovë se dojmë me gjithë simetralja në këndit, qka nënkupton simetralja këndit? Simetralja këndit kupton përgjysmimin e këti këndit. Do më thonë, sa t'jenë kë këndë, mira përgjysmë, me, shumë me pjesu me dy vlerën e tjera. Qysh ka mundësi mu konstruktu se ekziston mundësia, do më thonë, e matë çfarë këndi është ky, e ma po thomë është 50 shkallë, e bën 25, edhe me 25 e vizatën, po këtu këtë esenca është me bu konstruktime e tina. E merë një hapje të këndit çfarë dëshme, edhe e bën një hark. Me hapjen e njëjtë, prej njërës, Pej pikperjes që ti harkit me njënën brinjë, e bën edhe një hark tjetër. Ta shprej anës tjetër, pej brinjës pikperjes e brinjës me harkun tjetër, e bën edhe një hark. Këto harka do më konë qatë gjatësi, sa më bu, më krydzu, do më më prej. Edhe tash, në qëfë se bashkojmë qendrën e këti rrethit me këtë pikë, që kjo është në qovë se, po thujmë, që kjo kondi, i thujmë që ti kondi që ke alfa, ta që kjo simetralja tina është alfa të dytat, apo alfa të dytat, do më honë gjysë. Ta që muj me bo edhe një detyrë tjetër, se ka mundësi, për shemon detyra, mos më konë tre kondi në këtë formë, më konë në formë tjetër, po thujmë, e bëjmë e kemë qëtë kandin qëtu edhe thotë të gjindët simetralja e këti kandin njëtën punë njëtën do më honë e fillojmë e marëm një hapje tash do të me pas kujdes se në qëse është po thujmë kandin i madhë Ti në qëfë se e merë hapjen shumë të vogël, me marë shumë hapjen e vogël, tani ka mundësi, kur ta marë këtë farë, kur të mëllosh me bu simetral me da, do më honë, do më honë, gjithë herë, kjo gjatësia do të më konë ma e madhe se gjysma e këti. E marëm një hapje, pej njërës pikë edhe pej pikës tjetër e bashkojmë qendrën me këtë pikën këtu edhe kjo është simetralja e këti kondi po thejmë qësë që kjo është kondi beta beta atër që kjo kondi është beta të dytat edhe kjo është beta 2, do më honë si me tralja këndit në nënkupton për gjysmimin e këndit. Ju familje për vëmë edhe shifëm në video tjera.